Thoj se nuk ekziston nuk ka një lidhje kauzale mbi shkakut dhe pasojës, thoj në rregullat e drejtësisë, domethënë janë të paqë. Ky ato çka i ka thënë asnjë apo thuajse nuk po e zbaton. Dhe mendoj që ka një pjesë e madhe të njerëzve që po reflektojnë. Ato çka un thash, akoma qëndron lart, është për mua 35% me qëndru lëvizja vetëvendosja është e pakuptim, nuk arrit ta kuptoj. Vërtet po them, po të shifnim punë të mira, do të isha i pari që do dilja në publik dhe do t'i thoja faleminderit kryeministër. Në kazu Triselmanaj po e mban në këto 35% cilin po i referoheni ju. Unë thash pak a shumë. Çështja e veriut? Unë thash pak a shumë. Zakonisht liderët me tipare të nacionale, them të populizmit. Këto zakonisht zgjedhin tema të mëdha si ombrell për të mbuluar dështimet e punëve praktike. Domethënë kjo qeveri është dëshmuar që këta nuk dinë me qeverisë, por këta janë di administrator. Një administrator që më thëmë, ministrat lirisht mund nga mikrasu me sekretar permanent ministrive, edhe kryeministri si zyrtari kryesor administrativ. Por jo politikan bursh-shtetas që vendosin për vendin. Jo njerëz që vendosin dhe realizojnë projekte të mëdha për vendin. Dhe çfarë kanë bërë këta? Në momentin kur e shohin që dalin keq në sondazhe dhe perceptimi publik po i bie, i nisin një sinë speciale për veri. Po të njëjtën gjë, fatkeqësisht e bën edhe ai komshiu ani, që na ka qëllu në kufi, sa herë që qëllën në mesondajë dhe keqë në Serbi, i njësë forët ushtarake drejtë kufinit Kosovës. Të dy palët, e din që lufta nuk ka mundësi të ndodhë me styre dy vende. Dhe asë që është në horizont, kur shdo që fletë, është ka folë për të mbulu super dështimet e ti në qeverisin e vendit. Nuk ka rrezik Kosova që të në luftë me Serbinë. Nuk ka asë një mundësi, asë një shansë, asë një gjas të orike. Bojnska, ishte një sinjal? Jo, absolutisht jo. Unë menoj që ka qenë një skenar i forcave institucionale por të realizune për forca parapolitike të Serbis, por absolutisht jo me qëllime që të ketë një konflikt të madhur. Unë menoj që kanë pasë qëllime të caktuara për të provu që të realizojnë një qëllim politik në veri, por unë jam i bindun që ata e ndvidishëm që hyrja në Kosovë me forca ushtarake nënkupton ballafaqim me NATO-n, jo me Kosovën. Dhe ambeti pak në hije çështja situata agresioni i Serbisë në Kosovë, Banjska, sidomos